Mirëmbrëma të nderuar të shikues, ja ku takuan sërish në misionin Këndë Vështrim këtu në Radio Televizion Adrianet. Unë sot jam me kryetaren e Ballit Kombëtar Demokrat, zotin Artur Roshi. Zotin Roshi, mirë se jetë në misionin Këndë Vështrim. Faleminderit për ftesën. Zotin Roshi, ju direkt keni ardhur nga çadra e opozitës, ka patur një deklaratë nga ministri i jashtëm që ka shkaktuar goxha tension, ndoshta ka frenuar pak edhe protestën e opozitës. Ju si e pritët deklaratën e tij? Shiko, pak a shumë ishte paralajmëruar një deklaratë e ministrit të jashtëm gjerman nga analistë që janë afër qeverisë në vendin tonë. Dhe sigurisht që pak a shumë ajo pritshmëria ishte, duke patur parasysh që Gjermania është në kohë zgjedhjesh, duke patur parasysh që ministri i jashtëm gjerman është ka partinë ndryshe nga partisë Merkel, pra është parti socialdemokrate i përket spektrit të majtë. Pritë të jepte edhe një qëndrim në kratë qeverisë. Është filozofia e së majtës si bashkon ku do të majtët, ku do që t'jenë në çdo cep të globit. Nuk ka lidhje me asgjë tjetër. Jenë Gjermani, jenë Amerika, po ku do që t'jesh. Filozofia e së majtës është e njëjtë, vetëm se gratë të lirisë saj ndryshojnë. Kështu që në këtë kontekst, nuk ose unë personalisht prisja në një gjë ndryshe nga kjo që dha, ishte ndoshta pak më i fortë. Në fakt deklaratat ishin shumë të drejtë për drejtë, shumë të forta, domethënë, në nivel një ministri të jashtëm. Por ai ishte para zgjedhjeve të tij, nuk kurson asnjë lloj deklarate në kohë zgjedhjesh, në një farë mënyrë mësohesh me ato deklaratat e përditshme edhe në vendin ku zhvillon zgjedhjet, edhe sigurisht ato dozën 25-30% i realitetit apo të emocioneve ka, edhe shkon ke përqasja që ata kanë realisht me atë që ka mendojnë, pra si të majtë europian, apo balkanik, apo ku do qofshin këta, gati-gati e mesmja e ponderuar, mesatari e ponderuar e tyre, bie shkon po aty në atë që dihet, sidomos nga ne shqiptarët, se qëndrimi e tyre është krejtësisht i majtë edhe jashtë këti realiteti që ne prekim sot. Si u prit brenda çadrës, brenda kampit opozitar? Jo, e çuditshme ishte, për të mos thënë që kishte aludime të ndryshme rreth tij. Sigurisht njerëzit mendojnë, paragjykojnë, edhe paragjykime ka patur rreth tij në raport me zotin Rama, me afinitetin që ai tregoi me ministrin tonë të jashtëm, me një vizitë të ministri, ish ministri tonë, zotit Tahiri, para disa kohësh në Gjermani, pra po me këtë minister, pra dihet afiniteti ti me qeverinë socialiste shqiptare. Eshi parti socialdemokrate me një parti socialiste të Balkanit, thjesht për emocione dhe për këshu nuk ka në një gjë kaqish për ata. Ata përqojnë thjesht emocionin e tyre, atë të quajturin të bërit ndera apo qokë, është në kufit që atyre ju lejohet, në lirin mënyrën se si funksionoj politikisht, edhe këtë prisin edhe qytetarët edhe brenda çadrës, përveç para gjykimit nuk pati asgjë tjetër, por unë mendoj që duhet parë relativisht mëftohet, është thjesht një deklaratë kalimtare, që nuk ka lidhje me momentin që po kalon Shqipëria, është një deklaratë pro së majtës, si që vjen nga një parti e majtë socialdemokrate europiane, sigurisht vjen pak si më e moderuar, nuk vjen ato nivellet nuk e zotit Rama, por gjithsesi ishte e fort, është e çuditshme që të majtët nuk pyesin për balë bindive të tyre, nuk thyen çdo lloj parametri, norme, etike, komunikimi, kaloj përtej. Pra në kështë se ka patur një dështim në mardhënjët e opozitës me ndërkombëtarët? Absolutisht, absolutisht. A i theu caqet e shtetit vetë, kaloi përtej, si të thuash, mënyrës të cjellurit i një vëndi demokratik përëndimor, që ka shtyllat e përëndimit si që është Gjermania, a i theu kodet doqet e komunikimit, por kjo është që është jetë majtëve dhe për mua nuk më për qudi fare. Bile dhe mi forti ishte, nuk do kishte në qudi. Ajo që ne duhet të ndajmë këtu është që këto deklarata jo vetëm që nuk e zgjidhin çështjen, por e ngurtësojnë edhe e bëjnë atë më të shtangët, në një mënyrë. Kështu që unë gjykoj se
Zoti Rama vet nuk duhet të qëndroj ke këto deklarata. Për shumë nga ne jashme, ai edhe një veprim, mënyra se si veproj taktikisht e takoj shefin e opozitës mas i kështë bërë deklaratën për shtyp, kur rëndom dhjet që takojnë të gjithë palet, të gjithë mënyrat e të menduarit, pra që janë majtas dhe djathas, shefi i majorans me shefin e opozitës dhe pastaj dilet në konferencë për shtyp. Pra këtë që ka bërë çdo diplomat në gjithë këto 20 sa vite, pra, këtë nuk e bëri. Totalisht, por që nuk ka asnjë rëndësi, kjo nuk se besoj që do të nikoj me këtu e ngarkuar e situata dhe nuk ka nga qa ngarkohet më mëte, por kështu që për mua e lanë statu quo që ishte edhe thjesht është një gjë që zëse s'ka ndodhur, deklarata që nuk kanë vlerë në këtë situatë që jemi. Zoti Roshi, u bën 2 muaj që se është ngritur çadra, a vitre një lloj lodhje? Jo, këtë e kemi menduar disa herë, po në fakt nuk ka lodhje, është ajo që ka një lloj inati të brendshëm të akumuluar në një farë mënyre përballë qeverisë, edhe kjo duket direkt ke duart trokitjet, ke mënyra, ke emocioni që ata përçojnë kur flet zoti Basha në çadër. Edhe është e çuditshme, në fakt po njerëzit nuk janë mërzitur, po më shumë shtuar si thuash devotshmëria për të qenë në ballë të problemit, për të qenë ata të parët që të përçojnë një informacion të caktuar për ta çuar në bazë, pra për ta marrë nga çadra, për ta çuar në rrethin e tyre ku banojnë ose për ta çuar ke lagja ku banon, edhe kjo të bie në sy. Pra intensiteti i tyre është gati pothuaj i njëjtë, për të mos thënë që ka një lloj rritje të intensitetit të vëmendjes tyre. Sigurisht që një lloj mungese pa durimi ka, por kjo e bie dhe është inversi i pa durimi, inversi i angazhimit në farë mënyre. Kështu që aty duket që ka një vazhdimësi në rritje të interesit të qytetarëve. Besoj që besimi i tyre është rritur për zgjidhjen e saj në favor të interesit të tyre, në favor të asaj që kërkon opozita, votin e lirë dhe të ndershme. Zgjedhjet lira, asnjë gjë tjetër. Virditi i qytetarëve për kë parti, për kë program alternativ voton, kjo është një tjetër gjë, kjo duhet para zgjedhjeve. Ne ende vërtet jemi para zgjedhje, por jemi së pari para kësaj zgjidhje që është çështja e riparjes kodit zgjedhor, me këto alternativë, me këto amendime që kërkon opozita për të vënë në themel njëherë për gjithmonë votën e lirë të qytetarëve shqiptar. Pra, verdikti i qytetarëve shqiptar duhet lexohet drejt, ashtu i pa deformuar, jo si deri më sot që kemi një parlament të inkriminuar, të pranuar tashmë nga të gjitha palët, edhe por të kemi një parlament që shkon drejt moralit, drejt nivelit intelektual dhe jo drejt 18 qershor do kemi zgjedhje. Po kjo është një retorik kështu që nuk ka as më të voglin ndikim ndoshta ke qytetarët, por s'ka as të vërtetën më të vogël brenda saj. Kështu që zoti Rama, duke parë me atë kryenësin, me atë euforinë e tij, duke që nga fillimi i mandatit deri më sot, e ka të vështirë që të çedojë edhe të duket njëri tjetër i arsyes sot. Pra, zoti Rama është një politikan që mban konflikte të hapura dhe kështu i ka zgjidhur gjithmonë gjërat. Këto në fund fundit i kanë sjellë dhe suksesin, edhe përderisa ati i kanë sjellë sukses konfliktet brenda Partisë Socialiste, por edhe jashtë në një farë mënyrë, ai u qëndron aty dhe e quan si metodën e vet. Por ne jemi në një tjetër situatë që kjo lloj metode zotit Rama është e dështuar, edhe po e shohim gjithë ditë ditë që po dështon. Sot për shembull dje në fakt, më saktë, mbaroi afati i regjistrimit të koalicioneve të partive dhe Alati që është qeveri i Zotit praktikisht vija qeveria ka rënë, sepse Alati i që është LSI-a në fakt nuk është regjistruar në koalicion, do të thotë që nuk është më në koalicion me të. Pra ai ka sot për mua, zoti Rama duhet kishte kërkuar një vot besim të tij, sepse realisht nuk e ka më, nuk dihet, pra duhet ta kontrollojë vet besimin. E ka apo se ka Alatin? Mund mos ta ketë në qeveri. Mirë po, do thoni juve, përse nuk e merë këtë inisiativë Alati? Alati mund të rinë indiferent,
nuk i intereson kjo lloj iniciative, por moralit publik kjo i intereson. Një krye, që ti jesh një kryeministër duhet të kesh një moral, sepse është një pushtet publik, nuk është thjesht një pushtet që kryeministror që ti firmos rrogat pagën e administratës edhe kaq. Dhe zoti Rama në fakt në këto 2 muaj të zhvillimit të kësaj proteste të qytetarëve, po një protest konsistente e qëndrueshme, me një vijushmëri të mendimit pa shkëputje mendimi, platformash në një farë mënyrë, sepse aty janë artikuluar edhe platforma të ndryshme ekonomike për zgjedhje gjivin, por ajo që ka qenë e rëndësishme është këmbgulja dhe në një farë mënyrë ndërgjegjësimi qytetarëve shqiptar se pa votën e lirë nuk ka çbën as socialisti, as demokrati, as ballisti. Kështu që në këtë kontekst ne jemi të gjithë të përqasur rreth votës lirë, edhe kështu që këtë qeveri unë e shoh të dështuar, e shoh një qeveri që vetëm një kryeministër që vetëm firmos borderot e administratës, por nuk ka pikën e moralit dhe të pushtetit politik publik që duhet ketë një kryeministër i një shteti të pamvarur. Shumë shpejt kemi zgjedhën në Kavaj, çfarë qëndrimi do mbahet? Opozita është shprehur qartë, ne pa opozitën besoj që nuk bëhen zgjedhje, por sigurisht që opozita do të luajë rolin e vetë, që të tregojë që nuk bëhen zgjedhje, por sigurisht edhe për të mos u bërë zgjedhje. Pra zgjedhje nuk ka si të ketë pa opozitën, dhe ne themi që nuk do të zhvillohen. Besoj që qytetarët e Kavajës do t'i përgjigjen gjithë thirrjes, por edhe jo vetëm të kryetarëve të partive të koalicionit opozitar, por edhe gjithë qytetarët do të jenë atë ditë në Kavaj, ditën e zgjedhjeve. Ky do të thosha unë që është një presion pozitiv përballë qytetarëve të Kavajës, për t'u thënë atyre me qytetari se ata nuk duhet shkojnë, duhet ta lënë me përçmim votimin që ju sjell të kandidaturës që ju sjell kjo qeverisje. Pra kjo nuk është qeverisje që ju duhet qytetarëve të Kavajës, është një qeveri që ju duhet interesave, të ati kryetari bashkije i do zgjidhet, dhe të kryeministri zotit Rama për shkak të vazhdimësisë pushtetit ti, por besoj që edhe vetë zotit Rama e ka humur besimi se mund të ripërsërisë një mandat të dytë edhe ta marrë atë në mënyrë të ndershme. Kjo është dhe arsye që ai këmbgul dhe tregohet reflektar në gjithë qëndrimet e tij në raport me votën e lirë. Pra në përgjithësi e majtë apo zoti Rama ka të mërësisht frik nga vota e lirë, nga mendimi qytetare. Ne jemi kretë ndryshe, ne kërkojmë që lirinë e qytetarve duhet ta manexhosh në shërbim të tyre. A pritet ky është pak a shumë programi i zgjat. Kërkesa kryesore e qeverisë teknike, domethënë. Jo, absolutisht po, jo. Nuk ka, si të shikoj, nuk ka realizim ndryshe. Kemi ndryshim me kampin tjetër, domethënë. Nuk ka realizim ndryshe të asaj. Nuk është problemi se zoti Bash apo gjithë koalicioni po qëndron me kokë forci tek një pikë dhe nuk qëndron nga ajo për të arritur një kompromis. Po nuk ka kompromis. Kjo është një gjë që është një limit i poshtëm që nuk shkelet dot për të arritur një standard. Dhe standardi është vota e lirë. Votën e lirë nuk e harrin dot kur ke një kryeministër që ka rekordet më negative të qeverisjes së vendit, por edhe në raport me votën e lirë të qytetarëve shqiptar. Kështu që përderisa kryeministri është sjell ka patur sjellje të tilla që opozita nuk beson më tek zgjedhjet që ai ofron para shqiptarëve që do t'i bëjë lira të ndershme, sepse mënyra dhe që nuk i bën lira të ndershme ne dim, në këto 27 vite nuk janë bërë asnjëherë lira të ndershme, për hir të së vërtetës. Dhe prandaj kjo lëvizje e opozitës është një nga lëvizjet më të mëdha popullore për votën e lirë. Është e dyta në 27 vite, ku e para ishte për përmbysjen e sistemit diktatorial komunist, dhe sot është për votën e lirë. Mbas 27 vitesh ne kërkojmë një demokraci të vërtetë. Pra që buron nga vota e lirë. Deri më sot kemi patur një demokraci të kontrolluar, të deformuar. Nuk ka rëndësi pse edhe ne kemi qenë palë e saj, pjesë e saj. E rëndësishme është që sot ne kemi leadership gjithë opozita, sepse është shumë i rëndësishëm faktori leadershipit. Thatë gjithë opozita dhe përmendët leadershipin. A ka patur tentativa për t'ju përsharë? Kam parasysh një deklaratë të zotit Dule, i cili ka thënë që ka disa tentativa nga ndërkombëtarët. Ka patur nga qarqet, edhe ndërkombëtare, edhe nga indikator të ndryshëm
që qëndrojnë pranë mazhorancës. Ju vetë si kryetari i partisë Mballi Kombëtar Demokrat, domethënë. Jo, në mënyrë të drejtë për drejtë, të them të drejtën jo, ajo ka qenë me partitë parlamentare opozitare dhe atje ka patur një shprehje të tillë, përfaqësues po. Kështu që unë përderisa nuk jam përfaqësues i parlamentit, nuk kam qenë natyrës, po kështu në mënyra të tërthorta të ndryshme janë munduar, ka patur njerëz që kanë dashur të ndikojnë. Nuk bëhet fjalë që të ketë ndonjë ndikim ke unë jo dhe jo, por kjo asnjë ala tjetër i Partisë Demokratike, ne kemi firmosur me vullnet të lirë për të mos thënë me një këmbgulje ato mos pjesëmarrjen zgjedhjen nëse nuk bëhen vota lira të ndershme. Për mua, këtë edhe mbrapa fillon demokracia. Për mua duhet të ketë një fillim të demokracisë. Edhe është ajo që kemi luftuar kur kemi qenë student dhjetor në vitin 1990. Pra është vazhdimsi e këtij misioni, edhe këtë jetutje fëmijët tan duhet të kenë një Shqipëri ndryshe që bazohet mbi votën e lirë. Nëse do t'ju referojmë zgjedhjeve të fundit, zgjedhjeve që do të bëhen në Angli, pra ne pam kryeministren konservatore, Theresa May, e cila kërkoi një mandat më të fortë. Pra mandati që ajo kishte në famë mënyrë kishte të dhuruar nga paraardhës i saj, pavarësisht se qej partisë konservatore. Pra shive ku është morali i tyre. Morali i tyre është në shkallën më të lartë. Ky është morali i perëndimit. Ne pa votën e lirë ne nuk mund të shkojmë te ky moral. Nëse vota është e lirë, ne i drejtohemi gjithë moralit, sepse aty demotivojnë gjithë njerëzit që blejnë votat ke qytetarët, sepse një vot e numëruar në mënyrë elektronike dhe biometrike, një në 1 milion e gjysëm apo në 2 milion vota, nuk mund ta di ai që të kërkon ta blej votën. Deri më sot, 200 vota në një qendër votimi, ai di sa votojnë majtas dhe sa djathtas, dhe kur bën pagesën për një votë caktuar, i kërkon llogari e ka bër apo se ka e ka votuar apo se ka votuar në funksion të numrit që ai manaxhon. Pra, 200 vota manaxhohen nga këta matrapazës, si thua, vëzhgues të votave dhe në një milion e gjysëm vota nuk mund ta dish se ku e hodhi qytetari. Kështu që qytetari e ndjen veten më të lirë, liria e tij nuk mund ta gjykosh, pra ai mund të votojë edhe kundër padronit të qeverisë së tij, pavarësisht se mund të jetë pjesë e administratës së qeverisë. Në fund të fundit është një verdikt që të gjithë duhet të bindemi, ajo vjen në mënyrë të natyrshme nga subkonsciencia, nga formimi i tyre, edhe në raport me informacionet që kanë ata, mënyrën se si zhvillohet demokracia për të ardhmen e fëmijëve tan. Kështu që në këtë kontekst do thoshja që vota e lirë demotivon blerësit, çliron qytetarët, rrit numrin e votuesve dhe krijon një raport të drejtë të besimit qytetar me produktin parlamentar. Në këtë kontekst kemi edhe një derivim pastaj të pushtetit gjyqësor nga virdikti i pushtetit parlamentar. Kështu që unë them vetëm në këtë moment ne mund të flasim kur kemi realizuar votën e lirë, mund të flasim që kemi ngritur vërtet një sistem demokratik. Pra opozita këtë kërkon. Zoti Roshi, sistemin e vërtet demokratik, jo sistemin e rrem që kemi deri sot. Gjithë kërkesat u pranuan, si thua, nga ana e kryeministrit. A nuk krijon kjo një precedent për të nesërmen, domethënë që ndoshta Zoti Rama, kur tjetë në pozitë, kërkojt një të gjithës kur që po kërkoni ju tani? Leta kërkojt 3 muaj para. Do jem unë i para i do jem pro. Nuk ka absolutisht asin gjë, një alat i joni ka bërë një propozim publik, Zoti Shej, që letë ketë qeveri 3 mujore para zgjedhjeve të jetë qeveri teknike, po. Por, në ndoshtë atë në qofë se s'duam të shkojmë këtu, jo këtë herë, po herë të tjera, ne mund t'a bëjmë si fqinjë tanë, grekët. Pra, grekët, 4 ministra kryesor, ministrin e brendshëm, ministrin e financave, ministrin e drejtësisë dhe të ekonomisë, ndoshta një ministër tjetër, i ndron një herë në 4 vjet, 3 muajt e fundit për të realizuar zgjedhjet. Pra 4 ministri kryesorë që marrin zgjedhjet përsipër për të bërë, vijnë nga shoqëria civile, pra jo nga partitë politike. Pra është një lloj qeverie teknike në fund. Absolutisht, është një lloj qeverie teknike. Absolutisht po. Por duke qenë që ata kanë një stabilitet demokratik më të madh, atëherë prekin vetëm 4 ministra. Ne le ta prekim gjithë qeverinë edhe pse ta vendosim në një ligj të caktuar për një kohë 20 vjeçare, 15 vjeçare sa ne të krijojmë një rend demokratik të vërtet, edhe një që të bazohet mbi moralin
qytetar dhe moral në një politikani, atëherë pasaj përsëri këtu jemi dhe kodi ndron, ligjet mund të ndrojnë edhe mund ta nxjerrim nga moda në një farë mënyre. Zoti Roshi, meq përpara emisionit më thejë që ju pret një takim me zotin Basha, do më dhe në gjithë partitë të koalicionit në bilë, unë nuk do ju mbaj me gjatë, ju falenderoj që kështë sot në emisionit të mështë. Falenderit, sinjerisht falenderit për ftesën, falenderit televizionit tuaj, gjithë shikusit tuaj, që keni qenë të hapur për gjithë lojët e mendimit dhe ju uroj mbarësi e sukses. Falenderit dhe një. Të ndërguar të shikues, ishim me Artur Roshin, kryetarin e Balit Kombëtar Demokrat, me cilën diskutuam lidhje me protestën e opozitës dhe konsolidatë qëndrueshmërinë e koalicionit opozitar. Bashkë natën e mirë, shihemi në emisionin e ardhshëm.